Dhe më thonë ku ndash që mi ka thënë se sa e vogël është, po ka dhe vlera shumë të mbroja. Atraktive për synin edhe më jap më shumë jetë, dhe më thonë çdo ditë zëm të dimrit. 4 ditë jam e marrë shit çepës, ona e njomi kërej që dizojnë në çepës se kam unë shtat. Atë ka bërtit mami që ja ke marrë çepën në shtëpi dhe ja ke çit në pallt. Unë deri më mendu që e kam ndaj çepë, po nuk është çepë. E çka është, çka kam në trop, ndë që ne për me po. Spontanisht lindin krejt senat e bukura edhe lindin ideja që me hapa dhe biznesin, pse jo me pas klienti edhe mundësit. Në kohën e pandemis, ja kom fillu me pas, me bo produktet, ku ka fillu pjesa reciklimit edhe e ndryshimit të materialeve, ku çantat ja ka nisë më kohën produktet e mija të para. Mande, e kemi pa që kohët fundit o bo nashta jo trendi prej neve, po prej teje, me punimin e robave, qështu që po të shojmë ty vesh. Unës po e ceki kur që ish ka është e gësht, po të alo ty me nga tregu që ka është. Ka qenë mënyra që është unë qysh me bërë di shka ma ndryshe, edhe shka me bërë di shka që është e mirë edhe përdimit, e ngrotë edhe e bukur. Në më thonë lindi rastisht, ku une edhe vendosa me e përdur batenia nëse plafin, edhe me përdur në veshje, ku edhe e në tërpa dhe unë përdur dhe një janë. Te di që e kini lidhje ndryshe me Bulgarinë, sa i përket teshave, robave, qysh me i qujt. A më të regon pak eksperiencen tonë edhe atje, edhe shka ke arrit me marë prej atje në besilë të në Uncle Soul. Ka qenë një eksperiencë me fëllushme, kom njëftu shumë njerës me eksperiencët ndryshme një jetë dhe mushat ndryshme, ku kanë qenë dhe dizajner nga këtë Evropa, edhe ka qenë si një kompeticion, ku kanë përzgjedhë tre fitus. Dërë ata jam edhe unë, që kom fitu dhe vendin e parë, teknikat që kom su me përpunimin e djeshit, edhe teknika shumë ndryshme, ku mu dhe më kanë inspiru, kur e më shkune për shumë vendet ndryshme atje. Tash me më të regu dhe qysh shkojnë procedura e përpunimit djeshit edhe teknika cilat i përdori për veshje që kom i lansu dhe kom i dërgu në Sofia. Dhe më thonë për momentin një të punu me që ato teknika. E ti pëtë më nga i tregu neve, apo tu të shpak që mundën me ti marrë kështë teknikat? Jo, më vjen mirë nëse dikush inspirohet edhe ka me pas dishka një produkt bukur për që ka pa të pime je. Dhe më nga po vazhdojnë apre që tu ku jena me një pjesë tjetër, e hajteni me neve me pas e që ka pëtë më nga tregu së dyka. Që kjo është leshe që Ylka ka ble në Bulgari, e mandi që kjo është topi që Ylka ka prodhu prej qiti leshe, kështu që ta pytë më Ylkan të shka ka ndodhë me qitok që ka orë dhe qëtë të mërën. Më thënë manë që ti leshe të se të topit që ase, na e formuem një farloj teknike që mund me kazu proceset masanej, edhe vjen dhej tek që kjo detaje që do këtë shkë topi leshe. Edhe atje mund me shku që me e përdojmë në adhe në veshe. Kjo ka qenë pjesa inspiruese dhe më thonë e detajve që i ku marru në njëndër detajet për inspirim veshën e Bulgari. Qëta shënë edhe Ylka i kena produktet ndorë, Ylka e ka leshën, unë i kom topat, po ma sakna e spegon Ylka se që shkojnë procedurat e tyre. Dhe më thonë është diçka unikate edhe jenë elemente të veshëve populore të Bulgaris që unë i kom përdur që me bas edhe në Kosovë për shumë ose edhe në Bulgari me e përdur në përdiqëmëri, jo vetëm për evente të festave kontore. Kesh në bisedime me Ylkan, me në amaru një lesh për mjanë gjitë mikrofonit, së s'po i shkon që kënë gjyra e zez, po për nga të regon Ylka për që shi përdur kjo batanijet ose qepët që i thuj nana. E ku marrë të një produkt, ku mund është edhe me po, është një fund, ku është një batanije cila ka qenë një ashtë për dërimit edhe është përdojnë vetëm për ngrohje, kështu që pse jo me bo dishka që mund që përdojnë për diqmeri edhe më do dishka ma e veçantë edhe ma interesant. Dhe më thonë, detajet që ja kom shtu, kom dasht me tërgu që më bo dishka ma me marrë dhe mendje edhe klienti më një ma i veçantë edhe pse jo me më një mirë kërë përdojnë produkt temë. Po e shëtë e veshja nalt edhe një pjesë një copës, muna me thonë, Gjakovës. Shka ka qenë qëllimi asaj vendosjes fotografisë atë ullë? Me qenë se kur del jashta Evropës, ti të do është një fazu që vjen për një qytetit vogël përsa i përket në krasim me vendet tjera, nëse një dizajner vjen për Italisë ose për kur në ditë për vendet, dhe më thonë këmë do është që mi ka të që sa e vogël është, po ka dhe vlera shumë të mbroja. Unë e kam edhe një qantë të prehni jem, po po t'alo ty me nga spjegu për qantë e mpak. Qanta është prej batanijes ose pi plafit, ku është oversize, ku mund është më vesh në është akaj tjesht vetëm një ngjyrë, edhe këto me e thy pak atë monotonin e një ngjyrëshës, edhe pse dimit veshën zakonisht njerës vetëm me dzeza ose me ngjyra ma të mshelta, edhe qëlimi jam i brendi tam është që me e pru dishka ma atraktive për synin edhe me jap ma shumë jetë, dhe më thonë gjdo dite zëm të dimrit që me pru ma atraktive më thonë.
yll ka pëm vesh, kështu që unë e kam plan me e pyt se sa i ka marrë kohë me e punu paltën që unë e kam vesh unë tash. Sa i përket punës, jam shumë e shpejt, që që për 3-4 ditë më në të buo dhe me lancu një produkt tilë, edhe vish më mësh me vesh pasan e... 4 ideja me e marrë që të qepës, e na i njomi krejt që dizajnë në qepës që e kam unë e shtash, 4 ideja me marrë që talë me punu. Me ka dhëtë që një artist duhet me pu dishka që krejt e kanë, për ti qyshe shenë ndryshe. Që që esenca ka qenë qysh me pu të këtë batalinje që kanë tënë, me një formë krejt tjetër. Që që ideja ka qenë kjo. A ka vërtit mami që ja ke marrë që i bën pishpia dhe ja ke qitë në paltë? Jo, jo, nuk kemi kësi loja negativiteti. Krejt e shumë si qebe, ama yllë ka si paltë. Sa i përket perspektivës që shumë në shumë ndryshe, dorëta me të regu që krejt shkojnë detit, më kënojnë që unë shkojnë marrë dhe qasin produktet.